Qose doni ta ndihmoni Gafin, atëherë hajdeni në item shop dhe shkoni poshtë në support the creator dhe shënoni kodin GAFI04 siç peshihni. Faleminderit. Jo, përshëndetje gjithëve. Unë jam Gafi, kjo Jusufi edhe ma në fund u rikthim me video tonat preferume që që kena unë edhe Jusuf. Pat li gjoni këtu Jusufin se keni pa moti apo? Mas se keni pa Jusufin moti, qërë një veshin Jusufit? Ju lutem na bëni like këtë video. Edhe për këtë ju që se keni bleva të të posin, keni me blina e skin të ardhmen, ju lutem na përdoni kodin GAFII04. Përdoni lamat. Edhe këtu i kena diku 40 levela që jon diku shumë të leta. O, ose mine. 20 levela. 20 levela, s'ko, o, mini. 3, 2, 1, 0. Let's go. Ka tropa. Tropa. A, këna arru me marrë mini shilde. 2, 3, 4, 5. Ihu, o. A që ka shtleta i sufta? What the fuck? Just, what the fuck, bro? Ku omrë kjo? Oh! Më shtinë në trap! Me na fal. Shka me na fal. Shka me fal. Që ti pare? Po po qa pi qa. Hajde, a shumë. Po ka put me. Po ik, ik. Oh! E mare kastra vet. Spo tish. Oh. Prit. Jusuf! Mobe, mobe, mo e s'ta kry mirë, mësë mësë bo ka sravec me fillim. Kërë, kërë, që? E qysh? Qysh me qyshe. What the? Që, tet. Level, tet. O, doj! Që ka sën? Qfar tropa, o zot. O zot, qfar, qfar, qfar knaq, eje. Qfar knaqësi është kjo. Ja nisën, nervat me na u prish mua dhe ju... O, erdhe, ha? Sa shpejt kjarë. Unë e dini i dite! Da, kështu e tash? Tash me njerë me shkua? Edhe nuk të aktivizohen trabat, apo? Nuk dekish, apo? E kryba. O, pëse ju më këthi këtu? Ku? Qyre? Këse këmar që përtën atë. Po, mëre e ku marë? Bola. Tja e budolla? O, unë shko vëti. Vëlla e ku marë. What the fuck, shko mërë kjo? O, ej. O, doj, a di shko... A di qar... O, fuck. Are you fucking... Qe, qe checkpointi? Pse mu më ka këtuja aty? Ma. Yes, me mura, yes, yes. Yes. Shit. Yes. Shit. What? Ne, mirë që se më ka këtuj, se menoha që po këthejna. Jusuf, që që kryve veç ta? Po... A dhe shqyqyr, ha. Qytu da... Qyre, qyqa budoll. O... Tash? Qyre salita. Piku! Aha, pivala. Oha! Oh, sa easy! Pri... Da, e shka sa mna? Kenon! A me t'prita? Ha, që pe presim. Es mone! O, shka boni. Ej, bovi do bit! Ha, që po ti boj bit, qëta të fundit. Pinja, prit. Kalzom kur ti boj. Haj që bëti. Pome! Ti bona, hadë. Pome. Prit tash, prit tash, prit du ne pëjnë kanon, ti gjujem. Ti gjujem, prit. Ti duhet në shku qatje, ha? A e mate. Qatje, po. Nuk e dhe tash. Haj gjujem. Kado. Uan një unën! Spo ti, ha! O, që aty, që ko bunceri ku koka. Këtë ti aty nalë dhe posh për gjyka bunceri. Që? Mure shkote bunceri, që ku e ki? Uuu, farë ka straveci. Fërë, double jump. Hajde, gjepot presa pet. Këse edhe që ku e ki buncerin. Okej. Hajde. Futja. Buh. Mare i gjuju, mare ka straveci. Po, gjujta! Double jump. E shka tham na? Shka tham na? Na tham pasull me mish. Te dy... Po, shtë Jusuf, jo aty bash nalë kërë, he që... Gjuju! Bravo, që e erdi Jusufi. Pe, pe, pe. Shka me prit. Hade. Si atë.
Ti shvojtësen Jusufi, palidhje. E kena po shok me marveshje. Duhet me prit njën një tjetrin. Qo se se presim, kush se prit njën një tjetrin, është ka vend. Do më thënë, unë e duna pa jetër me prit. Qo se nuk e pres, atërë. Ne bo shok. Bjerë torën. Ma pish porën. Qe, hajde. Hajde shko dek i pari. Pa bon. Mirë me nëzë i kime shku drejt, budolla. Qëra nubi, e mërë nubi. Po ti mufshë atë. Shka mufshë. Shka mufshë be, shka mufshë be. Shka jonë këta? Të. Aaaa, ta është edhi une. Shka dishti? Ati, shkonal, shkonal. Këta se zonë së kotër janë. E shka bëjnë këta unë së pedi? Shkonal, shkonal. Ku nalt, fa ka shkonalitësi. Që është tu? Ka trepat. Po të shkëne në are. Ka trepat, e farë kastrave. O doj, që nuk i vre? Nësëm habit be shkok ne shko anej. Le mu ne shkoj ka du, budolla. Vala kastrave, ti e shkok ne shko anej. Ta shne kretë ku me ti hargju. Ata të bojnë në shko në te. Bojnë, ha momin tem që e kryva. O doja, e shka tham? O, po tham. Tham se kush se pret ato shokin e vet, është kavec. Po ti Jusuf, shka e tu buqësht tu? Mës ngaj, zdu është me ngajt. A zdu të? Nu është ngaj me shif, du është vetëm i ka përcuj. Majt, ja, majt, ja, majt, majt, ja, majt, ja. Hajde. Qërë. Hajde. Qapshe. Bravo, hajde, mirë se erdhe, kavec. Oh, fuck. Qe, Jusufi, hadhe këtë. Katore, katore, më shkoj, më shkoj në fund, më në fund. Qëtu dush, së e në prejkish, qëtu qe, së. Atere, këtu ypish, tu tropi, o, shmropi, edhe kropi. Hadhe. Këtë mërmo. O, njo mërë, s'ki nevoj dy. Se? Qashtu, tash, këtë edhe së. Së, së. Bravo. Bravo, katore, tash tropi, tropi, tropi. E, kryvi. Hadhe. Ska lidhe ti mos u bon, vetëm une. E muri. Ku shkove more? O, mos këse more bol këseve. Hade ta Jusuf. Kush se kryni me të parën, është ka vec. Që tropi, e dita që ka më kënë tropi që aty me. Kuuu... Shko kjo... Kur gjoso, hec më së nalë. Hec mërë, hec se ku me të mytë. Kuuu ej! Le mu i pari, une ku me shku i pari. O, diga! Ku ki shku atje? Pse e këthy? Nuk e di o vlo që ka... Se ben një me qëta levela, si jën të funksionu mira. O, se në gabim? Jo, se në gabim. Ta ma mirë jena, po s'po funksionojnë mirë. Qërë be pëse rëshiti me të parën e kryva pozit. Ta që e kur këfen atje. Pa e qaj tropi që shumë kapi që ashtu dhe posht që jo tropi. Edhe më kapi, ik. Ik be. Hec. Bip. Bip. Hec. Qa ashtu. Uh. O, hadi tash, prit. O, Jusuf. Kapi. O, tash. E tash. Me... O! S'po duka njës për marrë ata! Jo e në këtullë, në të me... Ko kanë, a, fake i kanë bua ata, ta shkotu mdolla shkotu... O, që me ku m'ka këthyja pet këtu? O, jeeeee... Se vës po funksionojnë mirë shto levela? A, e... Ka dajnë, se vdik ishti... Ha dhe mere... Ik... O, doj, ka dajnë se natë po për ngonë... Pse more... Mos do të bëmi marrë një me shto levela? Aaaa! Shka? A dhe këto të trekton që? Qiku po ka kosht? A ti bëj bejt? Boni bejt. Ta është dek ishti. O dhe... O, ma shi! Spok ceni! Qe krysh? Për që të ushet nga... Kuej, që s'u... Për që të ushet piramida, s'pe ti bëj bejt. Për, a ty ushet misit? Mërhe se... Ha, shqyr. Jusuf patni gjoni. Pse, a dhe këtu njejtë, ej! E qysh be Jusuf mi bo bejt këta qyshtu, sa pa lidhje, ej. Prava. Prit. Prav, daj! Prit se nuk des.
Jo, ta është këtë të pra. E nalu me provu njerë unë, që shme provu s'pëti, hajt hinë ti i pari. Po, hinë ti. Ri këtu edhe këtë, hinë edhe këtë me njerë. S'pëti, nuk i dit ti, s'ki dit që zështu thash unë, cëk. Qërë e trapat. O, që kurate, pse be u guta? O, da, atje kam e nakësi pra. Atje, a? Ja, mu së më këthen atje, bo bashkë që tu më këthen që. O, valoj, poj. Hele. What the fuck, që s'ko për të rinë ome? Thanks for watching. O, fundi da, fundi. Qysh mërë fundi? Qysh në fundi? O, të më më e grifti, what the fuck? What the fuck? Ku rifti? Doj, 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 pa shalloj mera njerë. Qyre, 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 qyre. Po hek ata? Jo, a ta kënë? Prit, prit se... Nalë duhet me shku Jusuf. Po da? Po da. Po! Deka! Deka more! O qyre, o qyre pojte! Po mu, pse deka une? Në prap, ka dalë. Po... Po desë mërë... Po shkoa njëna! Po me njerë po desë! Jo, më zëqo, më zëqo, më zëqo! Po shalojnë lëmë! Me shkun ma... Ha, që, ta është mirë është! Që, o, gjithë pëmë! O... Ta është ka duhe? Sa fort! O, shit! O, fuck! Da, ka njerë e lësh! Po e di, më se më kalzoti mu, që e mura. A u hez e qëtë përde? Opala! Opala! Bra! O, trapja t'ja? Indekti. Bra. How many Hoprox weary at level 13? 69? What the fuck? Nalo, how many Hoprox? Qëka pësat? Burnt. Ha shko t'ja ne, unë e përshu i këni. Hajt. A deke? Bo... Deke, shka ka pas aty? Trapa? Po, a, po këtu zdi. Pre nishe. How many people created this map? A, janë një vet, ja tri veta, s'po ti. Dogo se vëtëm njoj ka kryu. Ose tri, s'po di kush sa veta kanë kryu, vala. Tre, tre, da! Kupe dishti, tre? Tre. A, tre, ko ka po, vala. What is the color? Green, bane. Green, a? Po. Qëfar në gjyre po të të është kjo mapa? Sub to PewDiePie... Prit. Sub to PewDiePie, e të mërë e këtu të PewDiePie, o budoll! Jo mërë e këtu! Sub to PewDiePie, o, dhe këni po bëjka. How many questions did you answer? Sa i kena... 4 i kena... Sa përgjigje i kena bo, do më thonë, i jena përgjigje. Sa pytje jena përgjigje? 4. 4 më doko të se e di. Po, 4. Që level 3 dhe të kokëm. Congrats, you're smart, thank you. Opa! Opa la! Opa la! Da! Shka tham? Shka tham, Jusuf! Shka tham? Qe unë e kërku së shkova, qe? Këtë? Oh, fuck! O, budo! Ka dali, Jusuf. Hajde këtu, bravo! Hajde edhe njerë këtë, bravo! Aaaaaa! Prit, këtë edhe njerë. Hajde tash, jepi! Qaj! Fuck! Oooo! Jusuf, tash? Ka dole, ik! Merci doot! Yes! Me të porën një herë një teme e kryva me qësi! Bravo, Jusuf! Da, qështë! I madhe, ka dole, ooo! Tre, ooo, what the fuck? Aaa, e di! Nuk e tish vetëm ti, po dhe une e... Wow! Qatë. Opala, opala. O! Daj. Opa! S'po duka iq mu në Jusuf. Da, qëre, unë e përqë këneshe të fjo. Ta është apet aty. Ha, bra. Ta është apet në punë sera. E kryva. E kryva, s'po duka iq mu në Jusuf. Jo. Vëtë me ecë. Fuck, më në ola jo, bre, shit. Kusht të në Jusuf? Kjo është vitësia. Yes! Ta është nëllët. Ta është? Të nëllë. Po duka, hish mu nore edhe këtu, fuck! A duhet më gjatë thënë majtë me shku tash, të di? Të gjatë thënë? Po që me krysh mërë me porën? E, po unë jam pro, Jusuf. I am the pro, Gafi. Por e di ta ku shë, baba. Gafi. Oh,
Oddaj! A bro, oddaj, oddaj, skaki! O, ja smuš. Tema podolaski bicikl. Oddaj, poznam pretrep, ale čitom na sobem. A to? Ovo je če bet, pomojiši me bo, edo me šku. Kunkak. Ovlo. Skaki ovlo. Če kunkak si? Ku? Če? Bravo, evo. Skotrap. Čajo. Oddaj, če kunkak si? Daš pa drugaček, ne? O, čure, spobi hičn tok. Čure, Jusuf? Bo, a to je ka če, bre. A, doma ta nega boss je fake. O, čutaš me kjera, Jusuf. GG pomalo. Faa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 
A bre Yusuf, çka ki? Çfa njerë dhe ku pun kësim? Asa mirë të gabo. O doj, kjo kësa fës? Nime t'je serveri, mujsh. O, nobe. O, Yusuf, ku t'ka këthy? Po, qëre luje, mund të të kjo? E, për dhe sa e lujsh ti, qështu, e hongsh. Shka ki, Yusuf. E qështë e kryve ti? Zdi qështë e kryve. Për i trepave? Valla po, ama jo, shkova, ama si shpejtësie. Unë vetëm ato, mos me këtësypi derëze i bëna bejt trepat. E ta shtrohot pytja se do t'mi po bejtu në qëta me siguri. Po valoj. Bra, bejta, thash! No! Une ju thash juve që duhet bejt mi bo këto. Oh! Këto! Oh! Jusu hadhe mo kryje, aaa, mosu bo ka vecë dhe ti. O doj, po qysh! Qysh e kryve qëto, sotime? Me qysh e Yusuf. Qyllan qpejti, opala, ooo! E kryve! Bra! E tash? No, be, pse, be, pse, be, me buncera, be. Ade, ade, aaa! O doj! E ka duhet, apo në ditë në? Jep, Yusuf. Qa hez tash drejt. Apo ngojsh me shift? Po. Qe hec. Qe këtu edhe në majt. Këtu edhe në majt qe. Jepi. Qe për Yusuf. Ka dojë, trapi është aty. Ku mëre? A, s'ka trap, s'ka hec. Qe erda. Ta është ka okli, ka okli. Shko ka okli. Qa ne. Më zbjer pi oklave. Se, zëm pojsh. Pip, nëjtë është në për këta për mi kjera. Këtë e për mi kjera, tojnës. Ane, ane, s'ka lidi, hec. Ta provoj unë e qëto. Qara? Qikurash, qikurash, qikurash. E zërta, ode? Kuku, deka. E tash? Bejt! Bejt edhe ato edhe erdhe të une. Jo, bada s'ku marrë të ti, bada ku mi bu bejt. Edhe një e ki. Da, që ku mi bu mre. Bravo! Bravo. Bravo, be. Tash edhe një impulse gjysh. Edhe naj. Oh, shqyr, ka? A, me balona. Me balona. Opala. Bravo. Bravo, be. Tash. Bravo, be, ta ongë shë zemrë, be, balon, be. O, doj, qish me krybe që atë në fun? Prit, tash, Yusuf. Tash prit se s'po t'ja zë nga ku me shku. Ah, yes. Yes, oh my god. Oh my god. E të dhe s'te guma, te guma, te guma, te guma, te guma, te guma. Yes. E ki kry. Bra. Qysh, shka, tek, hiq nuk e di. Se shka ndodhë, Yusuf, hiq nuk e di. Hajde që po vite guma qëtu tojnës. Hajde dhe njerë tojnës. Hajde dhe njerë tojnës. Yusuf! Bye bye! Yusuf! Ku me shku s'po di? A, që ku mërë lanë qëpe? Ajo! Ku, ku? Me një gladire mërë qire! Qe mërë, ka dole që tropi. O, doj bre, bë që shku. A, the end is night. O, level 40. Level 20, gafi njerdi. Jepi, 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 shtuje kolicën, shtuje, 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 rrrr, shtuje mërë, shtuje,
Shpje, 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 shpje. You're almost done. Unë jam në gati në fund. I'm so proud of you. Thank you. Oh, duhet mes me këty. A se i shpje? E qysh me këty unë në mes aty? Hajde, qëta shumë bërë bërët? Yes! Finally! If you enjoyed the map, please use creator code GAFII04. Congrats! Thank you! Deka, adi Jusuf kryje? Më të boka sëra vetë që e ketë drejt e ki. Që e erdhe të une. Që apëshe ku je? Ah, tropi! Po kresore ku më që pujë. Kresore, Jusuf i erdi edhe bashk. Hadi Jusuf të aprojme edhe njerë kolicën bashk. Ah, zbon të ashtë kolica marë. Se? Se su ka prish kolica. U këndu të mu prish. Se une fitova që ato. Nese shok, si që shpë. Të dy të kryvëm. E kryvëm, une edhe Jusuf i u bonëm shok. Amë Jusuf dorën. Fajnë djerë shumë që jena bo shok. Mo nuk jena armik. Mo fjena mu përlo. Ne ju dojna shumë. Jusuf, kalzoj që ka do të me përdojnë atë? Përdojnë kodin GAFII0 kode me 2 i a. Edhe që jemi në videot e rrallës shumë për të dojna shumë. Puq, puq.